këngëtarja e mirë njohur Shkurte Fejza gëzon popularitet të madh në vendin ton. Muzika që ajo këndon pëlqehet ndër disa dekada tashmë. Një jetë e dedikuar muzikës folklorike dhe adheut, e kjo vërehet mjaft mirë në repertorin e saj, me këngët kushtuar mëmëdheut, figurave patriotike e jo vetëm, për plot 45 vite në skenë. Por përveç angazhimit në muzikë, Shkurta një kohë të madhe e kalon me familjen e saj, bashkëshortin dhe 4 fëmijët, Arbrin, Gresën, Besianën dhe Agnesën. Edhe pse ndoshta të gjithë fëmijët e këngëtares mund ta kenë trashëguar talentin e saj, dy prej vajzave kanë ndjekur dhe vazhdojnë rrugën e mamas së tyre, atë të këndimit. Gresa tashmë është e njohur në tregun muzikor dhe madje është dalluar edhe për disa bashkëpunime me Shkurtën, mjaft të suksesshme dhe të pëlqyera nga publiku. Po ashtu, edhe motra tjetër e Gresës, Besiana, po tregon talentin e saj me paraqitjet me projektet muzikore që ka sjell për publiku dhe fansat. Edhe pse ndryshe nga tipologjia muzikës që mamaja e saj, Shkurte Fejza, ka kënduar, ajo ka mundur të depërtoj dhe të evidentohet në skenën muzikore shqiptare. Por si është marrëdhënia Gresës dhe Besianës si motra? A e shohin ato veten si rivale në muzikë? Si është marrëdhënia e tyre me këngëtare legjendare Shkurte Fejza? Në kratë të Shkurte Fejzës të mamës, Besiana dhe Gresa. Ta kompletojnë pak familjen tani. Gres, bashkë ne jemi takuar me Besianën hera parë dhe kënaqësi që të kam edhe ty në studio dhe që të jemi tani së bashku. Për të marrë pak edhe emocionet, Gresa, se folëm në fillim pjesës parë me Shkurtën për koncertin, po si të duket ty, 45 vite karrierë, një njeri që ja ke nisur vetë kësaj karriere? Po janë shumë, pa tjetër që janë shumë, se unë as jam afer atyre viteve që t'i kem jetë një herë. Jo, më pasat më karrierë, po. Edhe unë për dallim nga fëmijë të tjerë, e ndiva edhe ma shumë, edhe ma e bekume për këtë datë rëndësishme për mamin, sepse e ndava dhe skenën me të. Mm-hmm. Si gjithmonë, unë e këndova në atë event madhështorë që ishte. Unë ndihem shumë mirë edhe dash Zoti që edhe unë të ardhmën ti festoj 25 vite karrierë. Kjo është çka mund t'i urosh vetes. E njëjta karrierë. Po. Për ty, Besiana? Për mu, me qenë se jam fillim karrierës në muzikë, mami, po edhe Gresa për mu, janë motiv dhe janë si një qëllim, se ku duat shkoj. Ku do të më rrish. Po. Vetëm me kohë pak më të shkurt. Çfarë këngë shkënduat ju aty? Gresa, me mamin, çfarë këngë këndove? Unë i këndova dy këngë vetë. A, vetëm? Po, e këndova një këngë nga jugu, të mankusja që gjithë e din, edhe një këngë kosovare, Muratistin, edhe pas taj një duet me mamin në në mojë shtrejta nënë, që kemi pas fillim të karjerës ime, si bashkëpunim, edhe e solëm një verzion më ndryshe, që doli shumë i pranushëm edhe nga publiku. Qëra mund të improvizohet ti tani? Cilën për e këtyre do kishe qef? Cila donë, dhe shtatë të manë kuqën, ma se njëfë një dhe ju këtë ma shumë. Pa, pa, na bëhet qefi pak edhe këtej. Veri ju këtë bëhem një, bëhem një gjithë bashkë. Okej, me këndu? Pa, me shumë knajsi. Tu man kuqe moj bel hol, ma bër me sy, ma bër me dor. Tu man kuqe moj bel hol, ma bër me sy, ma bër me dor. Ma bër me sy, ma bër me dor. Të prejtë djali në obor. Ma bër me sy, ma bër me dor. Të prejtë djali në obor. Po ti, Besian, qarë këndove? Jo, nuk këndove. Ati ti nuk këndove? Jo, ati nuk këndove. Po nga këngë të mamit, kë kemë i qef? Gjitha. E ti unë që zëj veqoj. Gjitha i dua shumë. Po, kë mund këndosh sot? Për në të shojmë neve si e këndon ti një këngë të mamit? Një që të përshtatën, ndoshtë aty që thukë, kjo këmë mund kështë e shënë dhe për mua. Për shëfë, diçka. Kosovë në naime. Kosovë në naime është si him. Këtë duha shti. Ne jemi 3, 2, 1. Okej. Ku
Kur ndëgjon zanin e nanës, qyshelen qenji kopen, blegërin dy a tri her, edhe ikën e merdhen. Blegërin dy tri her, edhe ikën e merdhen. Oj Kosovo, oj nana ime, dom se jam o i mërguar, dashnin tënde zemra, kur se ka haruar. Shkurte, domethënë, flasim, domethënë, dëgjojmë një brez i ri që i ka qef, këngët patriotike, këngët që i këndojnë vendit të tyre, është trashëgimi edhe, domethënë, e familjes, e ke dashur dhe ti këtë, pra që edhe gocat janë në gjurmë të tua? E mua më gëzon kjo, sepse misioni ma fisnik i artistit në fakt është me iknu vendit vetë, edhe unë këto gjithmonë e kam di edhe kam trashëgu edhe prej prindve të mi, sepse e tillë edukat më është dhënë. Edhe tash kur i shoh, edhe fëmijët e mi, po edhe brezin e ri që i duan këto këngë, për mua vlerësim më të madh nuk ka. Dhuratë më të mire nuk ka, sepse njeriu duhet të jetë i lidhur me tokën që e shkel për çdo ditë, me vendin që e mban. Prandaj është diçka e jashtëzakonshme për mua. Edhe e vlerësoj dhe shoh që kena një brez shumë të mirë që po vjen, sepse nëpërmjet këngës, nëpërmjet motivit që ka kënga, a i lidhët me vëndin e vetë, nëse i thuoj Kosovë në naime, pa tjetër që do të duash. Pikërisht. Dy vajzat mundëm të kishim. Bëjmë një surpriz me të tretën, me që së në erdi do të në studio, e ndjekim të mes këti video mesajë. Përshëndetje Dieta, jam shumë mirë që jam pjesë e emisionit të, qoftë edhe përmes videos, jam shumë e mirë. Përshëndes Shumanin, për 45 vite karrierë nuk kam çka të shtoj më tepër. Përveç këshillave dhe fjalëve që më jep, mësimi më të mirë e marrim prej veprave tua, që gjithmonë do të mbetesh modeli im. Përshëndes shumë motrat e mia më të mëdha, Gresa dhe Besiona, që për këtë jam dy herë bekuar, se kam dy engjëj mbrojtës në jetën time. Edhe për fond, përshëndes gjithë ata që po na ndjekin. Ju uroj një vit të mbar, me shumë mirësi, suksese dhe dashuri për njëri tjetrin. Më i bekuar 2019-ta me të treja vajzat që të përshëndesin, që i ke pranë dhe të mbështesin të urojnë për karrierën. Shumë e vërtet, unë e konsideroj vetë njëri me fatë dhe me shumë e bekume, sepse kam një familje të jashtëzakonshme që i dua shumë. Po kam edhe gjitha të adhurus që më japin shtysë për vepru, e për të kënu, e kur mos me unalë. Kur më ndalësh, kur shkurt e fejza. Por tani, nga Agnesa, që pam dhe ndoqim për mes video mesajit, te Besiana, te Gresa, cila me ndonë ti që të njehë më mirë? Cila nga vajzat? Nuk e di, nështëta vetë puna jeme, ma shumë largë familjës e sa ofrë, dhe asë njëherë se kom ditë që je para kritikusve më të rept, për zotën po. Edhe në raste, kur ulem i familje që falë zotit shpesh ndodhe dhe shpesh organizojmë këtu neja familjare, e shohë se sa ku janë fëmijët e mi dhe ku jam unë. Dhe për këte jam shumë i njohë se zotit, sepse i ka fëmijët shumë të mirë. Tash gjithë prind, mendojnë që fëmijët e tyre janë më të mirë të botës, po sinqerisht, jam shumë e kënaqur. Mirë, neve tani do zbulojmë se cila ama të një pak më mirë. Unë kam një përshtypje që ndoshta Gresa, me që edhe po punoni më shumë. Tani me gjitha të, pyetjen do të na e zbulojnë. Besiana dhe Gresa, juve do duhet i përgjigjeni pyetje sime dhe ta shkruani përgjigjen në të njëjtën kohë. Unë pasaj me shkurtën do ta konfirmojmë se jeni drejt apo jo në të gjitha pyetjet që do të bëjmë. Nisim nga pyetja e parë. Gresa apo Besiana, kush e njeh më mirë mamin shkurt e fejzën? Në cilën datë mami feston për vjetorin e martesës? Mami dhe babi, po, ne konfirmojmë. Na duhet përgjigja shumë e shpejt. 3, 2, 1...
E kemi përgjigjen, Besiana ktheti, tregoje përgjigjen tënde. Aty ta shohim. Mhm. Gresa, e kemi përgjigjen tënde? Gjysmake. Gjysmake, ta kthejmë një herë. E di që në gusht, në datën sakt nuk e di. Në mumoj. Besiana thot 26 gusht, Gresa gusht, muaj gusht. Është apo mua e kanë gabime dhe muaj? 26 gushti. E, unë veç datën nuk e... Por nuk ka faj Gresa, sepse e levizim nga i herë, nga që jena të zonën edhe... E festohet, po, e pra të si shanë sigur. 2-3 ditë ma vonë, nëse për shkak të rëthonave që në familje kryonë. Po, 26 gushti, pas ka qënë dita e martesës. Të me thonë, Besiana ishte ma e sakt këtë herë. Besiana mirë, në regull. Pyetja e dytë, Mikesha më e ngusht e shkurtes, që e konsideron motër. Pra, më e ngushta fare që ka mami, cila është? Ka shumë mike, Mikesha mami, ka shumë zemrës. Me ndonjë një... Shkruajnë. Se dhja i ndonë edhe kjo? Po, filloj numrimin mbrapsht nga pesa. 5, 4, na duhet përgjigja tani. Do shta vini 2 dhe kemi mundësi që i balafaqojmë. Pasaj. E mundësi që të keni ndonjët përbashkët. 3, 2, 1, ta tregojmë përgjigjen, Gresa? Opa, e këthejmë. Bajza ti ka miket më të mirë. Kjo ma e mirë. Jo, më se përshimë. Ja. Ua, po pse e fshive ti? E pranoj humbjen, ishte përgjigja ma e mirë. E pranoj përgjigja. Shkurta dhe tani, në vajzat e kuptojmë që i këtë janë bërë shoqet, janë bërë krapo, unë do atë dhja Mikeshën, nuk në e tregoj Besiana. Kë mund cilësojë, ndoshtë atë që mund tjetë një rinjë, ose jo? Okej, unë e shkrova një mike të shkollës, po, kam me thënë drejten që nga shkolla filore edhe ajo e mesme. Kjo që më kujtu, me diamelihate. I ruj raportin se këm pas shumë dhe vazhdoj me pas shumë shoqet të mira, edhe kam gjitha to, më thonë dhe drejten, po frigoj që më spja vujnë hile. Për atë edhe unë në vazh një përgjitje pak ma diplomatike, Besiana kështë e masakë. Biliatën i kam shoqet të shkollës mesme, dhe që atëherë nuk jemi nda. Vion, misia shruajtur. Pyetja tret, një pasion, apo një ëndër në sirtar, i shkurtës kur ka qënë ere. Pra, ka ndjekur karrierën. Përveç muzikës? Po, përveç muzikës. Një ëndër ama i mbeti në sirtar, themi ne, pra që nuk ju e realizua, po e ka pasur një pasion të sajnë. Po, në fakt, mami edhe... E shkruajmë, mos të trego Besianës. Okej. Cila është, cili është aji pasion, apo ajo dëshirë, që talent, që mund të ketë patur, e rek, mund të ketë patur fare realisht të dy. A duhet pa tjetër pasion dhe talent, apo vetëm një dëshirë që... Dëshirë, mund të jetë edhe dëshirë, që nuk është realizuar, i kam betur, po ju ja njihni këta aspekt, se puna është që ta kuptojmë edhe ne për mes përgjigjeve tuaja. Gresa, ta tregojmë përgjigjen. Okej. Këtheje këti, këtheje ta belën që ta lecim. Okej, para se me të po të regoj që pasioni ma i madhë dhe talenti dhe gjithë shka mami duke që nuk alon ndër në sirtarë se e ka realizu. Po përveç muzikës, mami ka punu edhe mësim dhënëse. Një po për shkak të rëthana dhe atëherë, serbet dhe më thone kanë largu nga puna, edhe ndoshta me ndoj që i kam bet pak peng me kontribu edhe në arsim pak ma shumë, po për shkak të rëthana dhe i kanë largu. Shtu që ka shenë edhe më simdhënëse, po që i mbeti në gjysmë për shkak jo dëshirësaj, po nga... Për shkak të situatës atëherë. Ti Besian, si përgjigje, të jetë më shumë në shtëpi me ne fëmijët. Pra ndaj pyret e ti që ndoshtë ara a bënë me këndet dëshirë. Në gjysmë sigur. Kurte tani nga të dyja përgjigjet? Po që kjo është një dëshirë, një pengë i mamit. Po, unë edhe fillimisht të thash, dhe më thënë, kjo është paka shumë, jo po kjo që ndromë, sepse si kur e kam të zbrazët të prejut, dhe kur i shoth tash, po më duke që kush i rriti. Mësë si u bënda taj një që i kam kra. Ama edhe mësim dhënë, ja këto nuk e dija, për sa kohë ke dhënë mësim shkurte? Kam dhënë mësim për 6 vjetë, me shkëputje.
edhe ka qenë një mund të temë profesion që ende e kujtoj me nostalgji dhe me dashuni të madhe, sepse është jashtëzakonisht bukur me punu me fëmijë të cilët e kanë një botë shumë të çuditshme, shumë të pranueshme, janë shumë aq të cilëtër sa kur hynë në mesin e cilëtërsisë tyre duket diçka hynore. Edhe gjithmonë tash se vetëm një gjeneratë kam për qiell, kur i shoh ata nxënës që më ofrohen, që janë rrite, janë burnue, gjithë ato vajza martue me familje, e shoh se është vërtet diçka një mision shumë i shëti i mësuesisë dhe mbetet marak më herë. Mbetet marak, do shta më do kështë kontribuar edhe ti, si që the që mësuesët në shkollë ju dallonin juve, cilësit, vokalin për të vazhduar. Mirë, situata e katërt, nëse jo bjonde, cilën ngjyrë tjetër flokësh do të zgjidhte shkurtja? E lehtë. E lehtë. Ti Besiana jepe përgjigjen, mos bëj komente, mos ndihmo, ktheje? Nuk e dim. Mos tregoni gjë juve se gresa po shkruan ende. Cilën ngjyrë do të preferonte për flokët shkurtja nëse nuk do të ishte bjonde? Mua më duket shumë mirë në fakt kështu bjonde, i shkojnë, zeshkane ngjyrën origjinale të vetën, thot Gresa. Kthejmë mos e mos fshigjet, ti jam ti tregove. Mendova që e tregove të kuqe, thot Besiana. E tash ti lash të saktë. Tani e thot vetë mama na e konfirmon. Po interesant janë të gjitha. Unë jam ai për gjigjet që do ti pranoj. Mirë, po të kuqen kisha shumë qef. Me një periudhë i kam bë flokët të kuqe dhe gjithë më thonë se po të shkonin bukur, të shkonin bukur, mirë po hajrushit nuk i pëlqente. Bashkë shortit. Që e bami grumit, e mu dashë në ndyshu. E kurse këte gjithmonë mendoj, sepse i kom majtë gjatë kohë, do më thonë, flokët e mija naturale, po për, ma shkurt për zorë i kom gjyros, sepse filluar në dhe thinjat edhe moshë. Po, edhe duaj. Mirë, po gjithmonë e duaj këtë. Edhe duaj pak ndryshimin. Po, ndryshimin, po edhe si kur të qelë, pak bjonde duaj. Të qelë, po, mua gjithmonë pëlqente, dhe kur filluar vajzat e mija, për shumë me lytë me ngjyrat, unë kam qenë kunder. E pëlqenë originalitetin. Sepse nuk doja që dilin prej originalitetin, se janë vetë original të mira. Mirë, po. Po konsideroj që të dy përgjegjit janë të mirë. Të dyja janë të vlenë. Kënga e preferuar e shkurtës nga repertori i saj. Kjo besoj është pyetja më e vështirë. A, jo, shumë e lehtë. Opa, shumë e lehtë, dhe të janë. Aha, dhe unë e di. Ja kujtova. Cila këngë, ne bëm pak bisedë më përpara, edhe kishtë vështirë me... E vequ, ne e vequam njërën për shkak të kontekstit historik dhe asaj ku ka kaluar Kosova. Me gjitha të shojmë qëfar Besiana e tha. Jo, përveç atyre i ka disa tjera. Besiana e tha, përgjigjen e shkroj, përgjigjen e vetë. Kosova Gresës. Kërko ka pak më te për Kosova, i ka dhe me shpjegim përgjigjet. Ua, këtu përputhën, kjo që me ndolla unë në të vështirë, theli të dyja, ëndra shekullore, dueti me mua nëna ime. Ti kështuar dhe këto të dytën. Po, se dhe këtë e përmend shpesh. Po, ëndra shekullore është përgjigje që ju bashkon të dyjave. Tani mama në thuaj përgjigjen. Qatë të të mami? Ëndra shekullore është një kongë e realizume për një cilvjetorin e pavarësisë Shqipërisë. Edhe është e sjellun me një aranjman më të avancum. Edhe unë, vajzave të mija dhe gjithë dhe ju pëlqen konga, po natyrisht se edhe mua më pëlqen se kam këndu me shumë dashuri. Po këtu unë... Jo sakta? Këtu unë nuk e di, për mua është konga ma e dashtën për mua, është oj Kosovë nëna ime, sepse është kongë që sa që nga fillimi, gjithmonë më ka shëqnu këdo ku kam shku. Edhe nga jo pamje që e kryon vetë publiku, ku qohën kama dhe këndojnë bashkë me mua, kjo diçka për mua ma shumë se gjithë dhe gjohë. Pra ndaj
Nuk e di, edhe kjo më pëlqeu, sepse këtyne ju pëlqen shumë kjo kongë. Jo të sakta, dhe më thonë përgjigje, dhe kjo përgjigje po, dhe më thonë që lua të dyja juve, ishit në të njëjtën gjuhë, që e lehtë, përgjigje. Po, kjo është ajo se si e mendoni juve, në fakt. Tani, edhe mama shef se si e mendoni juve të dyja. Gres, në fund të 2019-ës, një vit ku ti u martove, celebrove dashurinë tënde me prodhime të shumta muzikore. Ama si do t'ja vije emrin këtij viti 2019, si ka qenë për ty? Mendoj që ka qenë, edhe pse jam në botën e muzikës qysh më herët, po ka qenë ai fillimi i vërtet i realizimit të dëshirës time, sa i përket muzikës, nga ana profesionale. Nga ana profesionale, në planin personal, edhe plani personal. Çfarë të thuash më tepër? U celebru, si që the edhe ti. Unë jam shumë e lumtur edhe realizume në këtë vit. Edhe kam shumë plane edhe për vitin tjetër që besoj dhe tjetë akoma edhe ma i matrativ. Cilat janë ato urimet, plane që ke për vetën tënë dhe dëshirat për 2020-ën? Po sërish diçka nga ana personale. Edhe... Ta shkemi një fëmi më duke ta një. Gjyshe shkurta në gjyshe momin, po. Mos kemi ndo një lajmë që ta një? Jo, nuk kemi. Ta marim vesh, nuk ja them një rio, pa me rakë. Vetëm mund. Por dëshira është. Po, dëshira pa tjetër, edhe, po ashtu kam edhe shumë film të rritë tjera muzikore, që veç që janë duaj se gati, po që do të finalizohen fillimin e vitit tjetër. Tu jemi në disa, do më në një kolaj që ke patur. Po, që realizuan tash për fund vit. Në këtën shumë mirë, janë këngë bukra Shqipe, disa janë ma moderne, disa janë këngë jugu, këngë kosovare, kombinim, po që u pranuan shumë mirë. Ti Besian, 2019-ën, që qarë vitje konsideron të mirë? I mirë, jam fokusu ma shumë ka ana e biznesit, sa unë kam përfundu me marketingun, master në administrim biznesi, jam fokusu atë ma shumë, kam pas plane edhe për disa kangë, po shpesh nuk na dalin si i dëshirojmë, unë jam pak perfekcioniste, nuk dua të nëzitohesh, të paraqes diçka që nuk më knaq vërtet, edhe po për 2020-ën do të keshë ma shumë punë. Do të ketë. Shumë ashtë. Na i trego pa këto planet e 2020-ës dhe dëshire. Po mirë, i kam afer dy videoklipe dhe jam duke ushtru me dendin tim edhe me një mikën time për me mbajt një mbramje live. Edhe po shpresoj këto t'i arri edhe qka do që delë ma shumë. E mirë së ardhë. Edhe ma mirë. Edhe më mirë. Po ama këto, po t'jen këto, je prapë në regull. Shkurte për 2020-ën. Për 2020-ën, andrat, pasioni s'ka të marrum, nuk e di për zotën, se tashi 2020-a vjen me planet tjera, edhe natyrisht du t'kem bashkëpunime me Gresën, se tani i vemi si duket, por na pëlqen veç nga dyja, edhe nga Besiane, mirë, por nuk e na... Për kundër kërkesave, falemderit shumë për i gjithve, si kur po njëhem rahat. Edhe po rezultojnë sukses shumë për fatë. Edhe unë kam planet e mija, po mendoj, puna në vazhdimësi, që kom punu dhe rritash, po gjithmonë, po mendoj që t'jem në shien e adhurusve të mi. Për të gjithë qytetarët e Kosovës dhe të Shqipërisë, qarë mund të urojmë në këto momente të fundit për para se t'ju falenderoj për pranin tuaj? Unë i uroj nga zemra 2020-ën, është një vit edhe i let me shkru 2020. Edhe ashtu qoftë edhe i marë, edhe me majtë menë edhe në planin komtarë, sepse në shqiptarët këtu pak i kemi gjithë populli ka ato vrejtjet, sepse nuk përna shkojmë punët ashtu si që ne po kërkojmë. Uroj shëndet, pache, lumëturi, dashuri për gjithë familjet shqiptare ku do ku janë, edhe i shala zoti për në ndimorë. Faleminderit shumë, të uroj gjithë të mira, të realizofshin gjithë dëshirat dhe ëndrat që mund kesh për 2020-ën dhe ndoshta edhe gjyshe në vitin e ardhshëm. Besian gjithashtu edhe për ty.
Gresa gjithashtu, ta uroj me gjithë shpirt edhe këtë ndjesi, dhe shpresoj të jetë 2020-s e të bërit nën, sikundër është dhe pra të që do të vi tani në pjesën e tretë së bashku me mua, ishte 2019-a e tillë. Provoj ndjesinë të Qenurit Baba, mbas një tërheqje pak nga bota e muzikës, po kuptohen për të tilla arsye. Me këtë jetë të shtuar, me këto mua vete, do të jemi në pjesën e tretë pas pak me Renis Gjokën.